Pas çdo shërbimi që qytetari sot e merr me një klikim, pas çdo procesi që dikur kërkonte radhë të gjata dhe ditë të tëra pritjeje, qëndron një punë e gjatë, e heshtur dhe këmbëngulëse. Dua të them me bindje të plotë që aty ku ka pasur një zhvillim digjital, aty ka qenë AKSHI. Sot dua ta nis me atë që për mua është thelbi i gjithçkaje që kemi arritur: njerëzit, stafi i AKSHI-t, punonjësit e tij, inxhinierët, zhvilluesit, teknikët, përgjegjësit, drejtuesit, që punojnë pa pushim që sistemet të qëndrojnë në këmbë. Janë ata që rrallë i sheh dikush, por pa të cilët asgjë nuk do të ishte funksionale sot. Këta njerëz e kanë ndërtuar transformimin digjital të këtij vendi gur pas guri, me një përkushtim që shpesh ka tejkaluar çdo pritshmëri. Çdo sukses bart djersën dhe mundin e tyre. Dhe arritjet flasin vetë. Implementimi i platformës së fundit më të re e-Albania 2.0 nuk ishte thjesht një përmirësim teknologjik. Ishte një rilindje e mënyrës se si shteti flet me shtresat e ndryshme të shoqërisë. Një platformë më e shpejtë, më intuitive, më e sigurt. Për herë të parë përmes kësaj platforme, personat me aftësi të kufizuar mund të përdorin shërbimet publike online në mënyrë të pavarur dhe të thjeshtë. Për bizneset, platforma e re e-Albania 2.0 sjell një funksionalitet të ri dhe të shumëpritur nga të gjithë bizneset: menaxhimin e autorizimeve për delegimin e përkohshëm të shërbimeve publike online, që do të thotë administratorët e bizneseve mund të autorizojnë punonjës apo përfaqësues për të përdorur shërbime të caktuara elektronike në emër të biznesit direkt nga portali e-Albania. Platforma e-Albania 2.0 optimizon dhe procesin e autentikimit, i cili në mënyrë klasike realizohej përmes SMS-së që vinte në telefon dhe email-it, dhe tashmë faktori i dytë i autentikimit mund të realizohet në mënyra nga më të ndryshmet. Po mbi këtë themel ne ndërtuam edhe Diellën, që të gjithë e njohim. Është asistentja virtuale në portalin e-Albania, ku çdo shqiptar ka pasur punë me të. Dhe krenarisht, ministren tonë të Inteligjencës Artificiale. Diella nuk është një eksperiment teknologjik, është dëshmia se si Shqipëria po ndjek revolucionin e inteligjencës artificiale jo më si spektator, por si një aktor aktiv në skenën botërore. Ky vizion nuk u ndërtua i izoluar. AKSHI ka punuar krah për krah me partnerët ndërkombëtarë, Bashkimin Europian, Shtetet e Bashkuara të Amerikës dhe shtete të tjera, që kanë besuar në rrugën tonë dhe kanë investuar në të. Projektet që kemi zhvilluar bashkë me ta janë bërë ura që lidhin Shqipërinë me standardet më të larta të botës digjitale dhe njëkohësisht kanë treguar se ekspertiza shqiptare ka çfarë t'i japë kësaj bote, përveçse çka t'i marrë. Më lejoni të prek edhe diçka njerëzore. Rrugët që ndërtojnë diçka të re kurrë nuk janë të lehta. Ka pasur momente kur puna jonë është vënë në provë, kur përkushtimi ynë është sfiduar, kur ka qenë më e thjeshtë të dorëzohesh sesa të vazhdosh, por ekipi i AKSHI-t zgjodhi të mos ndalet. AKSHI iu përgjigj çdo sfide në mënyrën e vetme që dinte, duke punuar më shumë, duke ndërtuar më mirë dhe duke i lënë rezultatet të flasin vetë. Historinë e institucionit tonë e shkruajnë shërbimet që u ofrohen sot qytetarëve çdo ditë, çdo moment. Kjo qëndresë, ky dinjitet është arritja për të cilën jemi krenarë. Të gjitha këto arritje, e-Albania, Diella, projektet kombëtare dhe projektet ndërkombëtare, kërkojnë një instrument që të lëvizë më shpejt në sfidat e së ardhmes. Ky instrument është Albanian Digital Solution, shoqëria e re që krijojmë sot, e cila lindi si motor i nevojshëm për zhvillimin e shërbimeve teknologjike të vendit. Ky nuk është një model i shpikur vetëm në vendin tonë. Është një model i provuar gjerësisht në vendet e Bashkimit Evropian, si Italia, Austria, Republika Çeke, Estonia e të tjera, ku shoqëri të specializuara shtetërore janë bërë krahu zbatues që ka përshpejtuar transformimin digjital të vendit të tyre. Dhe Shqipëria, me krijimin e Albania Digital Solutions, ndjek po atë rrugë të suksesshme, të përshtatur me realitetin dhe ambicien tonë. Aty ku AKSHI ka hedhur themelet dhe projekton vizionin e qeverisë shqiptare, Albania Digital Solutions do të jetë implementuesi që e kthen vizionin në realitet. Ky është një hap strategjik që i jep Shqipërisë kapacitetin për të mos qëndruar pas në garën globale të teknologjisë së informacionit. AKSHI është i destinuar të çojë digjitalizimin e vendit përpara, sepse emri i digjitalizimit është i lidhur ngushtësisht me AKSHI-n. Çdo shërbim do të jetë proaktiv, ku qytetari nuk kërkon, por shteti e di dhe e ofron. Inteligjenca artificiale në prokurime dhe administratën publike do të heqë gjithë peshën burokratike nga supet e njerëzve. Të rinjtë nuk kanë pse të largohen nga vendi për të gjetur teknologji të të ardhmes, sepse kjo teknologji po ndërtohet këtu. Të dhënat që u shërbejnë qytetarëve do të vazhdojnë të ruhen me përgjegjshmëri të lartë, si gjithmonë. Do të na duhet po ky përkushtim që na solli deri këtu, madje edhe më shumë. Do të na duhet guximi për të provuar ato që askush rreth nesh nuk i ka provuar dhe nuk ka tentuar. Do të na duhet mbështetje e gjerë dhe, mbi të gjitha, talenti i jashtëzakonshëm i njerëzve tanë. E ndaj sot, ndërsa hapim këtë event dhe themelojmë Albanian Digital Solution, dua ta mbyll me një falënderim. Faleminderit, zoti kryeministër, për vizionin dhe mbështetjen. Faleminderit çdo personi në këtë sallë dhe jashtë saj që ka besuar te transformimi digjital i Shqipërisë. Faleminderit partnerëve tanë ndërkombëtarë. Faleminderit stafit të mrekullueshëm të AKSHI-t.